Tani më mediat shqiptare, të gjithë me sy nga Robert Berisha. Ndërsa ne vetëm për cilin lajmet që ata publikojnë. Pas ndarjes nga Nora i Strefi, këngëtari i njohur Robert Berisha, ka bërë publike lidhjen e tij të re me modelen e njohur. Robert Berisha ka filluar edhe me disa imazhe, duke i bërë publike për ndjekësit që ka. Por, diçka që bie në sy të publikut, është imazhi i tyre që e kanë të njëjtë, si Nora ashtu edhe Laureta. Për më shumë, shikojeni imazhet. Kjo mund të jetë thjesht një rastësi, tetë interesante.